se besoj që jemi në rregull edhe me transmetimin direkt. Zonja Blerina Gjilameti në krahun tim të majt dhe zonja Klotilda Bushka në krahun tim të djathtë. Faleminderit shumë që jeni me neve në këtë transmetim. Ndoshta nuk e kemi planifikuar kështu. Bash tamam, po sa mirë që ndodhi të komunikojmë. Maqedonia e Veriut, Kosova, Shqipëria, Suedia, edhe unë që e përfaqësoj edhe Shqipërinë, Maqedoninë dhe Kosovën në tjetër kohë. Faleminderit shumë që jemi në mënyrë. Faleminderit. Ndoshta ju se kishit planifikuar, po siç po na shihni këtu ne kështu jemi gjithmonë. Si sot? Kështu funksionon, gjithçka është, gjithçka është koordinim me sipër. Kur jemi bërë ekip, u bë më shumë se prej një viti që ky grup shqiptarësh nga shtetet ndryshme, Kosovë, Shqipëri, Maqedonia e Veriut, Malezi, Suedi, ne jemi bashkë. Shqiptarët nga Suedia, kjo është interesant. Ne jemi një skuadër, mendoj, e cila i ka të gjitha aftësitë për të çuar përpara kauza drejta, siç është sot në fakt thelbësore në rendin e ditës, çështja e antarësimit të Kosovës. Pra gjithçka është sot duke shkuar sipas planit, u hodhën poshtë amandamentet e Serbisë, ai bie kjo që Kosova pak a shumë ka garantuar fitoren, të paktën në këtë gjysmë finale. Sot është finalizimi një pune të bërë prej muajshë, pra nuk është sot puna që po bëhet. Ne sot presim të mbledhim frytet e kryera. Unë personalisht e kam thënë, ashtu si gjithë kolegët e tjerë, ne besojmë fort që Kosova i ka plotësuar kriteret për të qenë antare e Këshillit e Europës, dhe më së shumti që Kosova të jetë antare e Këshillit e Europës, do të përfitojnë qytetarët e saj, sepse të gjithë qytetarët e Kosovës do të zojnë një mbrojtje më shumë se i takon të drejtave të njeriu, demokracisë dhe shtetit drejtës, sepse standardet e Këshillit e Europës, në momentin që bëhet antare Kosova, do të jenë të detyrueshme më shumë për zbatim atje. Dhe ka një sër mekanizma të Këshillit e Europës, duke filluar nga Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut, që mbron drejtat e shtetasve, dhe qytetarët e Kosovës do të kenë mundësinë që t'i garantojnë drejtat e tyre nëse ato i shkelen edhe nëpërmjet një mekanizmi ndërkombëtar siç është Gjykata e Strasburgut. Kështu që unë nuk pres që të ketë ndonjë ndryshim. Për sa kohë amendamentet e serbëve sot urrëzuan të gjitha në komitetin politik, nuk pres të ketë ndryshim seans plenare, pak a shumë vullneti i delegacioneve, kolegëve tan këtu është bërë i qartë. E shoh me optimizëm votimin e pasdites. Thjesht ne do duhet që të mbajmë të njëjtin ritëm, të jemi konsistent dhe të vijojmë punën deri në momentin e fundit. Absolutisht po, edhe këtu e kemi studion e hapur që po lëviz, ma bën me dije kamera nëse duhet ta ndryshojmë studion apo jo. Me zonën Gjilameti po vazhdojmë diskutimin rrugës. Zonja Gjilameti, cilat janë pritshmëritë tuaja për sot? Deri tani duket që gjithçka ka shkuar në rregull, por nuk është që ka përfunduar ende.